Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahun Azza wa Jalla falenderojmë edhe dërgojmë salavatet dhe të përshëndetjet tona më të mira për pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik sahabët, dhe për gjithë ata besimtarë që e pasojnë rrugën e pejgamberit alaihi salatu wassalam. Pra ky seminari Namazi jeta jonë është një projekt për ta ripërtrirë çështjen e namazit në jetën tonë, se me të vërtetë namazi, edhe pse është e përditshmja jonë, mirë po ndonjëherë ndodh që te besimtari të kalon, të shndrohet në monotoni. Gjërat e njëjta përsëriten, megjithatë ka nevojë që ndonjëherë këtë namaz, këtë çështje të madhe në jetën tonë ta rishikojmë pak më ndryshe. Të shfletojmë do fleta treja rreth namazit, edhe ta largojmë atë monotoninë prej jetës tonë, se është një çështje shumë madhore, një çështje shumë e madhe. Andaj edhe ne së bashku, edhe me xhallar tjerë, kemi ndërmarrë që në këtë verë ta bëjmë një seminar të kësaj natyre, edhe pse ndonjëherë dikush thotë, "Me namazin e dim krejt", megjithatë ka nevojë ky namaz të merr një shkëlqim të ri në jetën e besimtarit. Tema në fjalë është parimet e madhërimit të namazit, edhe ato do ta flasim nëpërmjet 8 gjërave: mjaftueshmëria hinore, udhëzimi i plot, qendra apo qendra e jetës, përmirësimi total që bëhet me namazin, pastërtia dhe estetika që arrihet me namazin, ambicia e lartë, edhe qetësimi shpirtëror dhe kënaqësia që arrim në namaz. Para se të fillojmë temën në fjalë, kemi një çështje, edhe ajo çështje është çështje ndikuese në jetën tonë, edhe me rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Ajo është çështja e diturisë për ekzistencën e njeriut në këtë jetë. Të gjithë Allah subhanahu wa taala neve si krijesa në gjithë këtë galaktik na ka zgjedhë këtë pikë në galaktik që është, për neve është një planet e madhe, edhe pse ajo paraqet një pikë në galaktik, një pikë shumë të vogël, na ka bën neve banor të çasaj planete. Edhe na pas jetojmë një jetë kufizuar në atë planet, në planetin Tokë, kemi ardhur me një qëllim në këtë jetë. Edhe nuk jemi të përgjithmonshëm këtu, po do të kalojmë dikun tjetër pas jetës në këtë dynja. Edhe duhet të kemi parasysh këto gjëra. Mesazhin me të cilin ka ardhur për ta realizuar. Njeriu, çfarë mesazhi ka në këtë dynja? Misioni i tij, çfarë është, me të cilin është ngarkuar me atë mision? Detyra për të cilën është krijuar. Qëllimi në të cilin ja mëson të arrijë. Edhe në fund, që është e veçantë, pra pas këtyre 4 gjërave, vizioni, gjëja definitive që dëshiron pra njeriu ta realizojë. Ai që i ka këto gjëra është individi besimtar. Edhe kur ti ketë këto gjëra parasysh një besimtar, me të vërtetë është ky besimtar me peshë që synon shumë larg, që synon shumë gjëra, më thënë të rëndësishme edhe me peshë. Andaj, ato 4 gjërat e para që i cekëm, përmbledhen në mesazhin e muslimanit në jetën e tij. Edhe ajo është adhurimi e Allahut të madhëruar. Nëse njeriu nuk e kupton jetën e tij, kur gjë s'ka kuptu. Çdo send neve që na rrethon, çdo send e ka një qëllim. Na jemi krijesa më e shtrejtë në këtë rrezullin toksor. Çmimi jon, më thon, nuk ja din askush çmimin e njeriut. Gjërat më të vogla me një çmim shumë të vogël kanë një qëllim. Edhe një gotë që pi ujë,
e ka një qëllim. Nëse thyhet ajo gota, e humb qëllimin dhe ajo hudhet. Njeriu që ka peshë shumë të madhe, ka çmim shumë të madh, vlerë shumë të madhe, është absurde të jetë pa qëllim. Qëllimi i atij njeriu është adhurimi. Nëse ka realizu, a njeri ka vlerë. Nëse nuk e realizon njeriu, vetëm han, pen, bredh në për dunja, nuk e ka realizu qëllimin për të cilën është krijuar, adhurimin e Allahut subhanahu wa taala, është si gota e thyer. Do të thonë diçka pa vlerë, s'ka vlerë para mendoni. Pra njeriu nuk duhet ta lejon veten e tij që të jetë një produkt për kontinjer. Nuk duhet ta lejon këtë. Pra duhet ta çon vlerën e tij, ta realizon vlerën e tij për të cilën Allah subhanahu wa taala e ka krijuar. Edhe ajo është adhurimi i Allahut azza wa jall. Prej këtij këndvështrimit e shohim se sa Allah subhanahu wa taala kur ta ka bërë ty balli jot të ulët në sejdë, të porulet. Me këtë për ulje Allah ti të ka ngrit. Atje ku namazi është bë farz, Allah subhanahu wa taala me këtë emrat që e quajti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Nabi, Rasul, emra tjerë. Kur erdhi puna për Miraj, ku do të bëhet farz namazi, e quajti abd, rob. Me këtë sifat Allah subhanahu wa taala, rob, ti robëresh atij, ngritesh. Subhana alladhi asra bi abdihi lejlen min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. I madhruar është Allah i cili e udhëtoi robin e tij. Tash nuk e quajti as Muhammed, as Rasul, as Nabi, me këtë sifat. Qesh robi i Allahut, je i ngritur, i zgjedhur, i dalluar. Edhe një ditë inshallah me mëshirën e tij bësh një banor i xhennetit. Pastaj vizionin se këtë adhurim që i këtë bati, këtë adhurim nuk është adhurim shkeleshka. Nuk është një detyrë e krita edhe e heka qafës, jo. Edhe në këtë qëllim e ke një qëllim. Edhe në këtë qëllim e ke një qëllim brenda. A qëllimi është me kënaqë Allah subhanahu wa taala. Para atij që ke dalë, qëllimi është me kënaqat para të cilët ke dalë. Shumë ndërlidhen njëra me tjetrën. Pra nuk është puna vetëm fizikisht, nuk t'i bëj disa lëvizje edhe shkoj se kjo ibadet nuk është fiskulturë. Me të vërtetë duhet të realizohet nëpërmjet disa lëvizjeve. Megjithatë nuk janë lëvizje të thjeshta, kanë e shpirtin e vet. Edhe nga ajo është që ti me këtë adhurim, me këtë paraqitje, ta kënaqësh atë për të cilët ke dalë. Se grada më e lartë e imanit cila ishte al-ihsan, grada më e lartë e imanit. Për të cilin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i shpërgjigj Xhibrilit, an ta'budallaha ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Do të thonë çka? Ta adhurosh Allahun sikur se e sheh ti atë. Edhe pse ti nuk e sheh, ai të sheh. Pse është marrë kjo? Pse është marrë kjo përshkrim kështu? Se zakonisht njerëzit për natyrës së tyre kur bojnë një ibadet kanë qejf të këshire dikush. Këtë dëshirë koncentroha me Allahun edhe pse nuk e sheh ti atë. Koncentroha ka Allah subhanahu wa taala. Largoje prej krijesave. Shikoni për Allah subhanahu wa taala i cili ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'anin fisnik. E madhron çështën e namazit. Dhe thot për ajeteve, u aqimu salate wa atu zakat, warkau marraki. Pra falni namazin, jepni zakatin, edhe bëni ruku, faluni bashkë me ata që falen. Shiko, namazi shpesh në Kur'an ka ardhur kolektiv, çështje kolektive. Ky ibadet ngritet bashkë, kolektiv. Edhe për këtë çka ka ardhur në shumës. Pastaj ajet tjetër, utlu ma uhya ilayka min al-kitabi wa aqimis salah. Lexoj pra ato që të shpallën nga libri dhe fale namazin. Inna salate tanha anil fahshai wal munkar. Namazi do të thonë për të bika shumë një gjatë dobishme në jetën tonë. Cila që nga ajo largon nga immoraliteti, nga gjërat e shëmtuara. Wala dhikrullahi akbar. Përmendja Allahut është gjëja më e madhe. Lidhshmëria jote me Allahun është gjëja më e madhe. Edhe kështu na lindim dhe jetojmë dhe vdesim kështu. Do të thonë me këtë lidhje me Allahun subhanahu wa taala. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Allahu këtë hollësisht e din, shumë mirë, këtë në hollësi e din se çka veprojmë ne. Vazhdimisht duhet ta falenderojmë Allahun subhanahu wa taala
që na ka bë prej atyre që falin namazin. Çështja është çështja më e madhe. Këtë madhërim e shohim edhe te pejgamberët. Shikoni, ka shumë pejgamber, disa do t'i veçojmë që Allah subhanahu wa taala e përmend pejgamberët dhe lidhshmëria e tyre me namaz. Ibrahimi alayhis salam kur e ndërtoi Ka'bën, kur e la Haxherën edhe Ismailin e la te vendi i Ka'bës, se atëherë ishte rënuar, s'kishte më. Nuk u dukej asgjë ishte. Allah subhanahu wa taala i tha, këto ti çosh te shtëpia ime e shenjtë. Kur shkoi Ibrahimi alayhis salam aty, e la gruën e vet, Allahu i ka thonë, aty është shtëpia ime e shenjtë. Mirë pa, Ibrahimi alayhis salam kur ka shku s'ka pa aty. Nuk i ka thonë Allahut, o Allah, ti më tha shtëpia jote e shenjtë, s'pas ka kur gjon këtu. Jo. A ka thonë Allahu aty është. Edhe pse s'ekziston objekti. Edhe shiko çka tha, çfarë bindje Ibrahimi alayhis salam. Rabbena inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. O Zot, unë i lasht, i vendosa familjen time me pasardhës të mi me një lugin që s'pas ka kur gjallë, domethënë të mbjellura këtu. Edhe pi thot, te shtëpia jote e shenjtë. S'ka kur gjallë, është bindja kështu është. A ka thonë Allah, aty është. Themelet që kanë shumë punë e madhe. Themelet shumë punë e madhe që kanë. Pastaj tha qëllimin, shikoni qëllimin. Li yuqimu salah. Faj'al af'idatan min an-nasi tahwi ilayhi. Ta fali namazin, qëllimi ta fali namazin. Ndoshta aty qëllimin çasi kushte ka qenë çish me gjet diçka me hangër, me pi. Këtë anëshri, këtë ato gjëra anësh. Li yuqimu salah, qëllimi madhor është me fal namazin. Edhe bëni, çfarë duaje Ibrahimit, bëni zemrat e njerëzve, ki vend të tërheq, ki popull të tërheq. Çajo një katror, një ndërtesë në formë katrorit është ndërtesa më e bukur. Dhe më shumë që i tërheq i josh syt e njerëzve dhe i kënaq shpirtat e njerëzve që e ndërtesë. Në përdunja ka ndërtesa shumë të bukura, të stolisura, megjithatë asnjëna nuk vjen me Ka'bën. Me atë bereqet Allah subhanahu wa taala që e ka koncentruar në atë vend, asku në dunja nuk ka. Një namaz e fal atje, aq koncentrimi bereqetit të Allahut, 100 namaz, sikur më fal 100 namaz. Kur mundesh të më fal 100.000 namaze? 100.000 namaze. Kur mundesh më fal? Një taravih me 20 rekate për në lodh. Ati vlerën Allah subhanahu wa taala ti tërheq ai vend njerëzit, ti lidh me shpirtat e njerëzve. Edhe e fal namazat i sa 100.000 namaz. Subhanallah. Shiko lutjet e Ibrahimit, namaz që janë lidh me vendin e namazit, me namazin. Warzuqhum min ath-thamarati, edhe ka bod, edhe tash ka ardhur. Shikoni radha për ushqimet. Dhe tash që ju furnizim nga, domethënë frytet, olalehum yashkurun. Ndoshta ata do të falenderohen, do të jenë mirënjohës për këtë të mirë. Vetëm qëllimi ka qenë që ajo familje dhe pasardhësit e tij ta falin namazin. Po ashtu nga madhërimi i çështës së namazit, shikoj kjo gajle e çdo prindit. Çdo njeri që Allah i ka falë evlat, duhet të jetë gajle e përditshme. Pa ndërprej hiç. E shohim shembullin te Ibrahimi alayhis salam kur është lut. Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a wa taqabbal du'a. O Zot, më bën për atyre që e falë namaz rregullisht, po mirë edhe prej pasardhësve të mi, familjes time. O Zot, na i prano këtë lutje. Kjo dua nuk duhet të jetë sikur që hajmë bukë çdo ditë. Kjo dua duhet me qarkullu në për shprehjet tona gjatë çdo ditë. Gjatë çdo ditë. Nëse kemi këtë gale, nëse dojmë ta madhërojmë këtë çështje, t'ja dim vlerën, bëjmë për vete këtë lutje edhe për pasardhësit tonë, për familjet tona që i kemi. Për shembull e tjerë është Ismaili alayhis salam. Thotë wadhkur fil kitabi Ismail, përmende në atë librin Ismail. Innahu kana sadiqal wa'di. Ai ka qenë që e ka mbajtur premtimin, ka qenë i sinqert premtim. Çfarë premtimi? Kush e kujtohet? Çfarë premtimi ka mbajtur Ismaili? E ka leju bavala që na prej. Allahu akbar. Domethënë ai ka qenë premtimi. Kur ka ardhur puna me pre kurban s'ka hik. Për çka po flitet? Na sot kemi problem me porosit një fëmijë shkoblej një bukë.
Me prej kurban o vëllezër, me prej kurban. Ka mbet besnik Ismaili alayhis. Edhe Allah subhanahu wa taala këtë e përmend. Nuk ka lënë pa e përmend këtë. Sadiq al-wa'd wa kana rasulan nabiyya. Ka qenë, do të thonë rasul është grada më e lartë, nebi është më e përgjithshëm. Çka ka bën ki Ismaili? Wa kana ya'muru ahlihi bis-salati. Ki çdo herë ka urdhnu familjen e tij ta falë namazin. Wa zakati, ta japin zakatin. Wa kana 'inda rabbih mardiya. Edhe çdo herë ka qenë në kënaqësinë e Allahut Zotit vet. I pranishëm te Allah subhanahu wa ta'ala. Musa dhe Haruni. Wa uhayna ila Musa wa akhihi an tabawu li qaumikuma bi Misra. Pra Allah subhanahu wa ta'ala Musa edhe Harun I ka dërguar në Egjipt te Faraon. Mirë, po shiko çfarë porosie, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kur ja çon shpalljen. Thot çka thot shtëpia waj'alu buyutakum qibla. Thot bani shtëpiat e juaja qibla. Bani shtëpiat e juaja vend për namaz. O vëllezër, na jemi që falim namazin. Edhe shumë kishte me qenë në nshmose me shku të shtëpia e dëni muslimanit edhe ngritesh me fal namaz e me thonë nuk I të shtëpia ime. Kjo është mungesë e madhe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sa herë ka urdhnuar mos I bani shtëpiat e juaja vareza. Faluni në të. Faluni, do të thonë, mos I bëni vareza, faluni në të. Do të thonë, varezat janë vende ku pushojnë ato të vdekurit. Atje s'falet namaz, shtëpia gjallni me namaz, me lexim të Kuranit e me kështu me radhë. Allah subhanahu wa ta'ala edhe Musa edhe Harun pi porosit waj'alu buyutakum qibla. Bani shtëpiat e juaja ti me popullin tan, bani shtëpiat qibla, bani vend për mu fal. Për këtë shkak është në mënyrë pak të rrethorrazi si na jep mesazh ky ajet që shtëpia tona patjetër me ditë ka qibla, vend ku falmi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka shku te njëri e ka thirr hajde të hajmë drejk, edhe ka thonë ja Rasulullah kam qef, ti falësh një dire qatet e shtëpia. Ti merr bereqetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka thonë ku e kia të vendin te shtëpia jote ku falesh. Subhanallah, pas ka dikush në shtëpinë e vet një vend, një qosh ku falet. E ka vetë pejgamberin ku e kia të vendin atë këndin ti ku falesh. Çati e këtu, çati është fal pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ai vend, te shtëpia e juaj është më I miri vend. Çaj vend është më I bekon, më I miri. Wa aqimu s-salah wa bashir al-mu'minin. Falni namazin rregullisht dhe përgëzoj besimtar. Shikoni Zekeriaja. Zekeriaja ka lut Allahun të jep një fëmijë. Thot fanadathu al-malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fi al-mihrab. Kur kanë ardhur melekt me përgëzue, ai ka qenë duke u fal. Është shumë mirë kur melekt vinë me të sjell ti diçka. Me të gjetë në pozitë mirë, me të gjetë në gjendje të mirë, I të bën diçka. Ai të fal namaz, ai të agjëru, ai të bën një sadaka, me të has melekët duke bën një vepër. Melek kanë ardhur me I prungue miqde se ka me pas Yahya djalë, ai ka qenë duke u fal. Wa huwa yusalli fi al-mihrab. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah të përgëzon ti se ke me pas një djalë Yahya. Musaddiqan bi kalimati min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Pra Allah subhanahu wa ta'ala e ka përshkruajt atë Yahya se do të jetë pris I matur, pejgamber dhe nga të dalluarit. Isa alayhis salam kur e kanë vetë për Isaun, se Isa e dini se ka ardhur në mënyrë pak të jashtëzakonshme, jo sikur të jetë me lindje natyrshme. E ka thënë Allahu Xhibrilin te Mariame, e ka fri, është bën shtatzane, e ka lind Isaun. Edhe Allah subhanahu wa ta'ala thotë: "Wa yukallimu an-nasa fil mahdi." Duke qenë djep ju ka fol njerëzve. Kjo është mucize e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur do Allah me bë e ban. Edhe kanë vetë, kush është ky pikard kështu? Qala inni Abdullah. Ka thonë Isa, unë jam robi I Allahut. Atani el-kitabe, Allahu ma ka dhënë librin. Cil libër? Injilin, ha? Wa ja'alani nabiyya, edhe më ka bë pejgamber. Wa ja'alani mubarakan aynama kunt, më ka bë begatshëm ku jam, I dobishëm për një. Wa awsani, kjo është ajo që për të cilën po flasim. Wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Më ka porosit Allahu ta falë namazin, të jap zakatin derisa të jem gjallë. S'ka ndërprerje, s'ka pension në këtë çështje. Derisa të jem gjallë, ma dumtu hayya.
Të gjithë pejgamberët, ulaike alladhina an'ama Allahu alehim min an-nabiyyin. Këta janë ata të cilët i ka begatuar Allah për pejgamberëve. Min dhurriyyati Adem, këtë nga pasardhësit Ademit. Wa man hamalnahum ma Nuh. Baba i parë kush është? Ademi. Wa mimman hamalnahum ma Nuh, pastaj baba i dytë është Nuhi. Se ndodhi tufani, vërshimi i madh, humbën njerëzit. Shpëtuan dhe njerëzimi filloi përsëri me ata që ishin anije. Nuhi alayhis salam është baba i dytë. Wa min dhurriyyati Ibrahim, baba i tretë është Ibrahimi. Edhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur flet për Ibrahimin doniherë thot babai. Wa Israil, Israil kush është? Israil. Jakubi, pse i thonë Israil Jakubit alayhis salam? Israil në gjuhën ebreje do të thonë Abdullah. Israil, il është Allah, Zot. Isra është Rabi Allahut. Edhe Allah kështu e ka regjistruar në Kur'an. Wa mimman hadaynahu wajtabainahu. Edhe ata që i kemi udhëzuar dhe i kemi dalluar. Kjo është ajo e fundit. Idha tutla alaihim ayatur rahmani harru sujadan wa bukiya. Të gjithë këta kur ju lexojshin ajetet e mëshiruesit binin në sejdë duke qajtur. Kjo ka qenë cilësia e krejt pejgamberëve, edhe kjo do të jetë cilësia e besimtarëve të sinqertë që janë lidhshmëri me Allahun, me Zotin e tyre. Të ndalim pak në madhërimin që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ban namazit, që është koncentruar me hadithet e tij me na tregue vlerën e namazit. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot këtij ummetit një gjë që duhet me pas shumë rëndësi. Jeta jon kur mbaron mbillen regjistrat. Edhe për deri atëherë në çastin e fundit, çka ke vepruar llogaritesh në ditën e Kiametit. Mirë, po shikoni me çka fillon llogaria. Në varr njeriu kur he, pyetja e parë çka i parashtrohet? Unë po jam tash interaktiv me ju se i dini këto informata. Pyetja e parë. Kjo çfarë çështje është? Çështja e akidës. Në varr vetesh. Në Kiamet ma dvesin gjana tjera. Në akide, a ke qenë besimtar ajo, në varr vetesh. Cilo është Zoti? Kur vjen puna më llogarit prej veprave, gjëja e parë thotë awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Tashmë gjëja e parë që vetë ditën e Kiametit, që vetë besimtarët. Robi është namazi. E tash na këtë besimtar, këtë janë në dajrën e Islamit. Mirë po, do gjana dhe njëherë besimtarët i braktisin të gjana. Kjo është, më thanë, thirrja jonë universale. Namazin të besimtarë. Namazin mësë me braktisin. Fa in saluhat sairu ameli. Nëse namazin e kanë rregull, këtë veprat i kanë rregull. Këtë janë shumë letë për llogari. Wa in fasadat sairu ameli. Nëse që kjo është braktisë në dënja për robit, këtë vepra tjera i ngatrohen në ditën e Kiametit. Allahu na rujt, inshallah Allahu na bën që kur llogarizmi namazin në rend parë ta kemi në rregull. Pastaj paramendoni edhe që kjo na tregon neve se sa namazi ka vend në Islam, sa është i rëndësishëm, edhe sa duhet me pas gajle. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ushtrim e vdekje, i ka përjetuar agonitë e vdekjes. A di sa vështirë është njërin që si halli, a di për çka është i koncentruar. Shikoni pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka qenë shtrit, është ngrit, e ka thënë es-salata wa ma malakat imanukum. Namazin, kujdes namazin, çfarë gjendje, është trimon në shtrat vdekjes, ngritet në çat lodhje, në agonitë e vdekjes thotë es-salata. Namazin, kujdes namazin. Edhe çfarë po do mesazh tjetër ti, si besimtar. Çfarë gjendje pejgamberit ngritet, mi thon këtij ummetit namazin, jo ve kam unë punë tjera. Nuk vjen, vallahi, nuk vjen. Wa ma malakat imanukum. Edhe kjo një çështje flitet për robërit. Mu kujdes për robërit. Ani pse janë robër, ani pse janë shërbator. Ata, siç ka porosit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mi ushqim me çka ushqimi, mi vesh me çka veshim. Për mos me ndi dallimin mes tjerë. Për ta shtuar madhërimin e vlerës së namazit dhe për ta tërhequr ndikimin në jetën tonë, secili prej nesh duhet të pyet veten. Këtë pyetje secili prej neve duhet më bëj. Çfarë do të thënë ka namazi për mua? Shikoni vëllezër, këtu nuk po flasim nga kënd vështrimi a farzona çka është.
Jo, me një kënd vështrim tjetër. Me vetë, me parashtru vetës, çka është namazi për mu? Jashtë asaj se obligim. Shkoni vëllezër, për realizimin e madhërimit të namazit duhet të hinë në shprehje 3 gjëra. E para është mendja, intelekti. Kjo është gjëja më e shtrenjtë në trupin tanë. Gjëja më e shtrenjtë që Allah ti ta ka dhënë. O vëllezër, paramendoni, Allah subhanahu wa taala na ka dhënë neve formën më të bukur. Wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Taqwim është trupi. Ja kemi dhënë njeriu të formën më të bukur. Paramendo me ta nxjerr menën. Ajo forma e bukur, më ja nxjerr menën. Shëmtohet ai njeriu. Mendja është ajo që e zbukuron njeriu, që e pat atë shkëlqimin. Banorët e xhehenemit, a diçka diskutojnë. Kur hinë xhehenem, njëri tjetrit i thonë: "Law kunna nasma wa naqulu ma kunna fi ashabi sayr." I thonë njëri tjetrit: "Të kishmi ndëgjuar dhe të kishmi logjiku, si ishmi këtu në xhehenem." Çka po do? E tash mendja e zën një vend shumë transition të jeta jote. E truri ka nevojë për informata. Ti kur ta dish se unë duhet më fal për Allahun, shkoj be mësoj atë namazin, si thojnë, pi në lif deri një, ke çka duhet. Pse se ta bëj më mirë për Zotin tim. Në formën më të bukur, kam e dal para Allahut, dush më gëzue. Edhe normal duhet më koncentru, të marr informata, të pasurona më shumë, çka do të tham unë kur dal para Allahut. Me kid, më thon entuziazëm. Sa qenë ka, këto nuk mundesh me bëu ndryshe për pasë me trunin tanë. Nuk mundesh me bëu ndryshe. E tash këto pas kanë shumë nevojë, më thonë, me pastru trunin me informata. Mirë po zemra, i cili është organi më i ndihshëm në trupin tonë, edhe është komandanti i këtë gjymtyreve. Këtë na shkabojnë, burimin e kanë prej zemrës. Dojmë diçka e bëjmë, s'dojmë diçka e urejmë. Këtë për zemrës burojnë. Që ati e kanë folejen. Unë shpesh i vesë dhe njëherë. Tritë kur dashurohen, çka vizatojnë murë? A trunin a zemrën? Një zemrë, një digerma, një shëgjet. E merë vesh këtë, se cili kush kalon ati. Gësh ka një germë se mirët vesh, masane. E kështu, zemra, dhe më thënë, zemra me të vërtet organ shumë i rëndësishëm. Edhe Allah subhanahu wa taala zemrën e përmend. Në Kur'an, zemrën. Innehu la ta'mal absar, walakin ta'ma al-qulubu ati fi sudur. Dhe më thënë, nuk verberon sint, verberon zemrat që janë gjokës në krahëror. Këtu për këtu është ai verberimi i njerëzve. Ezanin asë ndëgjojnë këta. Ezanin. Xhamiat nuk i shohin këti i shohin. Po te Allahu i kanë dëgjuar ezanin dhe e ka pa xhamien ai që ka him rejna mas ezanit. Tjerë të më thonë ndryshe janë. Pastaj këto gjërat duhet të realizohen, manifestohen, bëhet një demonstrim me lëvizje. Ato i bën me fizikën tënde, me trupin tënd. Pra trupi është ai që realizon veprimin praktik me shprehje dhe lëvizje. Këtu hin edhe këtu kemi shtjellë edhe gojën. Do thonë ato shprehjet që i themi e kemi lënë te ana e trupit. E tash po him te pak. E para ato që i cekëm ato 8 gjëra është mjaftëshmëria hinore. Allah pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shikoni kjo hadith shumë do të më pas parasysh. Innal mu'mina idha kana fi salati fa inma yunaji rabbahu. Njeriu kur është namaz ka him bisedë me Zotin e tij. Që kjo kish mjaftu për neve me një kënaqësi namaz, kur të hish namaz. Dikush mend ti çet nëse është taku me një kryetar të partisë. Gjithë ditën është në gjendje me të fol, jam taku, ju kum prek për dorë, kum përshëndet. Qef i madh. Na, sa duhet me tregu me fol gjatë ditës për këtë takim që e bëjmë me Allah. Dhe sot kum fal namaz, jam taku me Allah, kum fol me Allah. Se bëjmë këtë na. Pse? Se na mungon që e kënaqësia, që duhet ta ndijmë në namaz. Zoti qëllimi i këtij seminarit është kjo, pak ta rikujtojmë këtë çështje. Se ti namaz kur je në bisedë me Zotin tënd, me Allah. Kush meriton më shumë të lavdërohet e të përmendet? Zoti jot.
Ai që është taku me atë tjetrin, ai është krijesë sikur ti. Kur gjon, s'ka dallim prej ti. Shikoni Allah subhanahu wa taala që kur e përmend mjaftueshmërinë e Zotit për ti. Elejsa Allahu bikafin abde, a nuk është Allahu që i mjafton robit të vet? Kjo edhe pse ka ardhur në mënyrë retorike, si pyetje, përgjigja dihet. Dihet përgjigja, këtë dim se s'ka tjetër, s'mundet Allah t'ja zën vendin askush. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Ma Allah kërkush nuk barazot, kërkush nuk krahasot. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Mjafton që Zoti jot jetë udhërofis që të udhëzon dhe ndihmosit. Mjafton. Wa kafa bi rabbika wakila. Mjafton që Zoti jot jetë kujdestar për ti. E të ti namaz hin edhe e ki parasysh para që këti Zotit që pas ke dalë, që e ki të mjaftush. Këtë du të me pas parasysh me namaz. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mes dy sejdë. Shikoni mes dy sejdëve çka ka thonë. Rabbi gfirli warhamni wajburni warzuqni warfa'ni warzuqni wahdini. O Zot, më fal mua mes dy sejdëve, para mes dy sejdëve. O Zot, më fal mua, më mëshiro. Më detyron të bëj këto vepra. Më ngrit me këtë namaz. Më jep furnizim dhe më udhëzo. Në transmetimin e Abu Davudit thot wa afini, edhe më jep shëndet. Mes dy sejdëve. Kjo këtë pi Allahut pi lip këto gjana. A mundet me ndodhë diçka pe lipi udhëzimin për Allahut, furnizimin për dikujna, gjesh bën gabim total. Për këtë shkak shumë është keq të disa punojnë me një firmë, kur mshelet firma, mërzitet, ku më di çka u bën. Familja nisin me kajtën. Mirë be, ajo që firma është furnizuesja për Allah. Besimtari nuk ban me leju këtë. Udhëzimi i plot. Shikoj Allah subhanahu wa taala, ajo është që jep udhëzimin. Në dorë ti është udhëzimi. Vetëm e kalon edhe ku mund ta gjesh. Allah subhanahu wa taala thot tregon për banorët e xhenetit. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falëndrimi takon Allahut. Kështu kanë thënë. Kur ti je në xhenet e shef se çka udhëzimi çka pas ka qenë. E lavdrojnë Allahun i cili i ka udhëzuar, edhe thënë na udhëzoi pjet erdhëm që fundin xhenet. Edhe nuk do të ishmi udhëzuar mos na kish udhëzuar Allah. Kur kush s'kish mujt, këtë donjaja, këtë njerëz që na muçuam me na udhëzuar, s'kishin mujt me na udhëzuar pa udhëzimin, ka dash Allah na ka udhëzuar. Shikoj sa njerëz ka. Për krije miliardë time të zgjedh me dallue, edhe udhëzimin tim e ta dhon, këtë hedije të madhe. Privilegj shumë i madh. Privilegj shumë i madh ti me dallu për tjerëve. Këtë, do të thonë, këtë dhurat me falendru Allahun natë e ditë. Pastaj për Kur'anin ka thonë inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Udhëzimin për me gjetë si katalog Kur'anin e ki. Ki Kur'ani udhëzon natë që është më e drejta. Pastaj e kalon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sot i kemi hadithet e tij. Wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Ti o pejgamber udhëzon në rrugën e drejtë. Ktheu te hadithet e tij e gjen këtë. Pastaj na çka fal me namaz, ku të qesh në botë. Do të thonë orientimin e kemi ka kibla. Allah subhanahu wa taala për këtë shkak shikoni se ka thujt qabën. Inna wala baytin wuda lin-nasi allati bi Bakkata mubarak. Shtëpia e shenjtë, tempulli, faltoria e parë që është ndërtuar në tokë. Është ajo në Bekke, do të thonë Bekke i kanë thënë përpara Mekja. Edhe thot shumë e begatshme, shumë. Wa hudan lil alamin, udhëzim. Të orientohen njerëzit ka i vend. Njeriu ku me ditë si me fal namazin, nësë nuk kthehet ka kibla, namazit i është e kotë. Epiqendra e jetës. Na jetojmë një jetë. Mirë po, diçka duhet me pas një pikë qendër nga cila atë mullarin tonë të jetës. Apo ta quajmë ndryshe, brenga më e madhe e jonë, cila është. Shikoni, njeriu në jetën e tij kalon në për brenga të ndryshme. Familja, pasurinë, pozitën, edhe shumë gjëra tjera. I ka breng i ka njerëzit. Mirë po, parashtrohet pyetja. Besimtari, brengë ka çka? Ahiretin o vëllezër. Ahiretin.
Brenga e besimtarit është ahireti. E kanë vetë njënin, s'po të shohmi të qesh. Një herë një buzëqeshje, thot kur ta kaloj siratin. Gajle, çajo gajle është e besimtarit. E Allah subhanahu wa taala thot: "Wa ma hadhihi al-hayatu ad-dunya illa lahun wa la'ib." Allah thot që nuk është kjo dunja tjetër përpos se veç argëtim edhe lojë. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. Bash jetë e vërtet është jeta e ahiretit. Në ahiret ajo jeta është e vërtet, jeta e mshushme. Atje është. Mirë po, sikur ta kishin ditë njerëzit. Sikur ta dinë. E po, inshallah ne bëhemi për atyre ta kuptojmë këtë realitet. Të ndalemi pak disa sekonda në fillim të namazit. Çka thue kur të lexojsh? Amrin të ajeti Maliki Yawmiddin, Allah është ai sunduesi asaj dite, ditës gjykimit, kur gjykohen njerëzit. A gjep një para përgatitje tije, ta mirësh këtë informatë, i kum dal para Allahut edhe tham këtë ajet, para këtij që kum dal, që i merr llogari njerëzit ditë kiametin me paraftiru para vetes pak. Në fund të namazit, edhe namazin e mbaron me cilën dua? Të e lutë Allahun për këtyre 4 gjanave. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi fil qabr. Elus Allah të mbron nga dënimi i xhenemit, dënimi në varr. Shikoni këto duat. Namazi që është dhe jep selam. Pin fillim deri në fund brenga e ahiretit. Namaz. E katërta, përmirësimi total. Me namaz, pra njeriu kur ta fal namazin, është i kujdesshëm. Shkon sipas rregullave të namazit, ka koncentrim, ky namaz pa dyshim ka më dhënë një moral shumë të mirë atij besimtarit. Pse Allah subhanahu wa taala s'ka dyshim në fjalët e tij, ashtu ka thënë: "Utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salah." Lexoj ajo që të shpallet nga libri dhe falë namazin. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Me të vërtetë namazi të largon nga gjërat e këqija, nga gjërat, më thënë, të shëmtuara që janë të moralshme, namazi të largon. Wala dhikrullahi akbar. Përmendja Allahut është gjëja shumë e madhe. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Edhe me të vërtetë Allah e di se çka ju veproni. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadithin që e përmendëm pak më parë: inna wa inna fil jasadi mudghah. Me të vërtetë në trup ka një copë mishi. Idha saluha al jasadu kullu. Nëse çajo copë e mishit është në rregull, këtë trupi është në rregull. Wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Nëse çajo copë e mishit nuk është në rregull, krejt trupin se ka në rregull. Ela wa hal qalb. Me të vërtetë çajo copë e mishit është zemra. Organi më i rëndësishëm në trupin e njeriut. Pastërtia dhe estetika që arrihet me namaz. Shikoni çfarë parime do të thotë. Vesh njeriu që duhet më fal, duhet kalon nëpër disa gjëra. S'mund më fal pa abdes. Kusht e ka abdesin? Shikoni pastërtia shumë është e ndërlidhur me namazin. Pastaj edhe vendi ku falesh duhet të jetë i pastër. Por rrobat duhet të ketë të pastërta. Edhe përdorimi i misfakut, dhëmbët, ose kemë bën shprehje të ndryshme, duhet këtë kanë bënë me pastrimin. Krahas këtyre duhet me pas parasysh edhe pastrimin shpirtëror. Pastrimin shpirtëror. Kjo pastërti është pastërti, domethënë, e plot që besimtari nëpërmjet këtij namazit i arrin këtë gjë. E gjashta, ambicia e lartë. Me të vërtetë, me namaz, domethënë, shumë ndërlidhet ambicia e lartë. Për çfarë ambicie flasim? Për pasimin e dikujt që ka qenë shumë më i mirë se te më përpara. E na cilën e kemi shembull? Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah subhanahu wa taala po thot te pejgamberi e keni shembullin më të mirë, pejgamberi. Na kur falim namaz, këne pasojmë, kanë marrë për shembull pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Si e marrë për shembull? Sallu kama ra'aytumuni usalli. Faluni ashtu siç më keni pa mua duke u falur. A nuk ka thonë kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Do të thonë ta marrë shembull atë. Edhe tash ti namaz.
Thot ihdina siratal mustaqim, na udhëzon në rrugën e drejtë. Në cilën rrugën? Rrugën e çatij pejgamberit, edhe pejgamberët më përpara. Kjo është ajo ambicia të cilën ti duhet me arrit. Siratal ladhina an'amta alehim ghayril maghdubi alehim waladdallin. Pra në rrugën atyre që i ke begatu, flasëm për rrugën e pejgamberëve, pastaj siddiqin, pastaj shuhada, pastaj salihin, robërit e mirë. Ti kemi shembull, domethënë edhe këtë arrin me faljen e namazit. E shtata dhe e fundit, qetësimi shpirtëror dhe kënaqësia. Me namaz, nëse nuk e arrin këtë, kur gjon s'kemi, unë namet namazin fizikultur. Pra, me namaz nuk kemi edukat fizike. Këtu kemi të bëjmë me diçka tjetër, që quhet adhurim. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur shkoi në Mirax, ka bën jetën e tij, jetën e çdo njeriu. Mirë, po kur shkoi në Mirax, Allah subhanahu wa taala ja obligoi namazin. Edhe kur u kthye, i thot sahabëve: "Më janë bërë të dashura të unë, 3 gjëra, domethënë. Mi dash bashkëshortet, mi dash, domethënë misk, parfemat, domethënë erat e mira, me pas erë të mirë. Mirë po, kënaqësi, thot wa ju'ilat qurratu ayni fi salah. Ama kënaqësi kënaqësi mendje, namaz. Wa ju'ilat qurratu ayni fi salah. Kënaqësinë që atje në përkës që e shohim në për hadithe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, si thot Aisha është ngrit më fal janë ajt këmbët duke net as gjatë. Atë kënaqësi që e ka ndinë në namaz. Don ai që e ndin kënaqësinë koncentrohet aty edhe nuk e nin lodhjen. Nëse nuk e ki nin atë kënaqësi, imami më bë më shumë se 3 herë subhan rabbil azim, shka zgati be ki. Me njerë thonë, automatikisht, shumë e zgati be ki. Me një kënaqësinë si interesant kjo. Rri që ati para Allahut edhe tajnë kamët edhe rri edhe se ki gajnë. Se i të knaq. Nëse nuk e kësën kjo, pengojnë dhe gjana. E zgjati, ja kujdi shka, ka me shku dikun, t'interesojnë dhe gjana tjera pasta. E për këtë shkak pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Bilalit që e ka bën muezin, kur ka ndash në fali ka thonë, kum ja Bilal, fe arihna bis salah. O Bilal, që në thire e zanin i kametin, e të pushoj me namaz, të pushojna me namaz, jo të pushojna pi namazit. Të pushojna me namaz, kur të falë me namaz, të pushojna. Pushimin namaz që nga, kur të falësh, kime pushu. Pushim shpirtëror, prejhje, edhe pashtu dhe fizik, të pejgamberi, alayhi salatu wassalam. E që dhe më thonë këtë hadithin, që përmendëm pak më parë, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, wa ju'ilat qurratu ayni fi salah, edhe inshallah Allah subhanahu wa taala edhe neve na i bën namazin kënaqësi të shpirtave tanë. Kur të him namaz, të kënaqemi shpirtërisht, koncentrimin ta kemi maksimal se jemi para Allahut subhanahu wa taala, edhe ky namaz do të jetë shkak një ditë që ti të jesh për banorët e xhenetit në xhenetul firdaus me begatitë pa numërta në të Allahut azza wa jall. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahu i shpëbleft të gjithëve për ndëgjimin dhe savnin.